Një 18 vjeçare lidhja e saj dy fisht ishte shkaku për të cilin 26 vjeçari Martin Çeço përfundoi vrarë dhe në fund të rezervuarit të Kolanecit në 12 qershor të këtij viti. 18 vjeçaria Martina Pajullari u arrestua nga policia si bashkëpunëtore në vrasjen e të Riut, ngjarje për të cilën më herët u prangosën edhe tre persona të tjerë, me së cilëve dhe djali me të cilin ajo kishte lidhje. Një krim pasioni cilësohet vrasja e Çeços dhe ishte Martina që mbrëmjen e 12 qershorit e nxori në prit atë për t'u ekzekutuar nga personi me të cilin ajo kishte një lidhje tjetër, Walter Mollaj, i cili ndodhet pas sekurave bashkë me dy autorë të tjerë. Më herët ka patur edhe një tentativë që të rinë të martoheshin kur familjarët bën edhe një takim për këtë qëllim. Baba i 26 vjeçarit Nevzat Çeço kujton se një telefonat nga një femër e nxori Martinin nga banesa mbrëmjen e 12 qershorit, por nuk arriti të dallojë nëse ishte zëri Martinës. Ai tregon se banon pranë rezervuarit, por nuk dëgjoi asnjë zhurmë natën e krimit. Po, ky fliste shpesh të them drejt. Po kjo i bën të gjera kështu. Vjersha. Thoshtë se dojtë me tosh mirë, thoshtë se bjen umneri, thoshtë. E nësë në bjetët ma telefon, po në tashi unë gjohë, nuk e disa cila isha, ajo Atina, po dhe për femre ishte. Ajo ka deklaruar që natën që ka ndodhur krimi, ka qenë dhe ajo në makinë. Po në prea është isha në mamre. Dyer nga rezervuari, unë sa po kundëllova këtë mos që djallit bëta nga rezervuari. A zhurë ma dhe gjë, si ka mosi. Asë njërë së pashëm, njërë së avullimë për jashtë e isha. Për vrasin e 26 vjeçarit Martin Çeço, trupit të cilit u gjeti pa jetë në rezervuarin e fshatit Kolanes të Malishit, u arrestuan 38 vjeçari Bleti Angjo dhe kushurin Valter dhe Edlir Mollaj, 26 vjeçari u mbyt me litar dhe u hodh në rezervuarin e fshatit.